Jo, jo, e di, e di. Nga jeni ju, nga cili qytet jeni ju? Nga Kukësi, nga Kukësi. Nga Kukësi. Po pra, po shkojmë Kukës. Po shkoni në Kukës, pra jeni nga Kukësi, po shkojmë. Po ku ishit? Në Tiranë. Në Tiranë. E bëni shpesh rrugën Tiranë, Kukës? Po, po. Bravo. Bëjeni dhe një çik më shpesh se ju sillka fat. Faleminderit. Po prit. E di ça të ka rënë apo jo? Jo, nuk e di, ma thuj. Sepse burri fillimisht zgjodhi Sadin, pastaj tha jo, jo, dua Artemis. Po. Dhe Artemis ka Rroga Telebingo në Kukës. Rroga Telebingo 12 muaj, 50.000 lekë të reja çdo muaj. Faleminderit, faleminderit. Fantastike. Dhe Faleminderit, faleminderit. Dhe 40.000 lekë. Ja përsëri e shtuam rrogën tuaj. Dhe keni dhe dhurata, prit. Po, faleminderit. Oh, një tablet Samsung, tablet A7. Një tablet Samsung A7, pra ti ke fituar. Rroga Telebingo në Kukës, 40.000 lekë dhe një tablet. Faleminderit. Nga Trebit në mos gaboj. Trebiti, bravo, Trebit sigurisht kush tjetër. Kur flasim për teknologji, flasim Trebit. Ta gëzosh. Po, po.